Do vesh në një vend me. E kam seriozisht. Është ka jo atje ku vajte radhën e parë që ka pjesë këmbimi me një vend tjetër. Mirë, thoj. Ja da marrë tani unë zemra në WhatsApp edhe do të thotë ai për një gjysmë ore për një orë. Po të mund të marrësh ndonjë taksi atje një 2000 lekëshe e pagon ai. Ευχαριστώ të gushi. Më eva pujse si re psikologu. E di si e shkoha më bear, shikoj ori. Shikoj qa të pret, shikoj qa të pret o faqe petla ime ti, 2 metra djalë, 1.82 gjatë. Shikoj qa të pret, mjeti këtu 55.000 franga. O vlla, arë, ti kam. Shikoj ori. E kam bera kullore sot, vajta e lava se jam për rrugë. Jam për rrugë. Djali është për rrugë, kori thë. Çupe shegës. La Korça. Ori, shikoj, shikoj, shikoj. Shikoj plazhi sa afër është. O faqe vrime aty, o faqe petull ti shikoj. Dale se mos na shtyp ndaj makina Allah Allah. Shikoj. Sa afër është plazhi, shikoj. E shikoj plazhin. Me. Po. Aj se do kënaqesh. Hajde zemra ime. E di kush është ime? Okej, do të marr tani për pak. Çupe shegës në Korç. Çupe shegës në Korç. Oriana Rushi në Korç. Ori jam e si jam qethë. Ha? Bukur. Ja. Jam qethur bukur. Bukur. Na i tregoj një herë mjetin. Po qa mjeti e se dhe na e minim syshe, valla, e lava sot e bera kullore, se kisha në garazh, se kisha në zirë. Do vesh në Gjeja, e kupton? Jo në, jo në Gjergji, në Gjeja. Të vajti mendja? Jo. Po si jo më ka pedane, jo, thot. Gje, y. A, në gjysë. E po ade, e. Ikë se ta marrë në telefon tani për pak. Në WhatsApp, la WhatsApp. Edhe blia noqës moj, kapedane. Ose ikë edhe në parukeri kri flokët. Mirë. Edhe thonjët. Se do futem tani për pak, do ikin shpiun se do pi kafe këtu ja, është shumë vap më ori, shumë vap, për zotin filloi Mi filloi. dërgove e kthesë to. Po ti kam nisur me në autobus, do të marri shoferit, kam lënë dhe numrin tënd. Vajta na thi, ndjeu qeta, u rregullova, nisa dhe X-Station, porosi. Ha? Kam atë numër. Moj po numrin tënd, do t'jap dhe numrin e shoferit. E nuk kam atë numër me. Po pse me sa numra ke ndruar kështu? Sa numra ke? Do të nis numrin e shoferit. La shoferi merr në telefon vet. Ape një lojë të bëjmë ndonjë lek, të marr të marr të marr cigaret pak. Ape të bëjmë një lojë dhe tiki pastaj në shtëpi se do se do futem atje në shtëpi. Jam në nevojë të ego thot futëm pak thot, po do të fusim ja tani tikim në shtëpi se ka zhurmë. Oriana është Flori aman. Kush e ka mundësi ndihmojeni Ori, gjoni andë na Ori. E di sa po më shijon kjo kafja mori. Qa bën o që jam? Do vësë. Hajde, hajde. Herë tresh, herë tresh. Hajde marr cigaret pak nëse. Hajde, herë tresh, herë tresh. Një pistolet me lek tani vem 1500 pikë. La pistoleta. Tego sa e shëndoshur. Ne the një kile, a? Si punë e budallajt. Fruta, si punë e budallajt. A, si punë e budallajt. Ta marr tani në telefon atë unë edhe kur të thotë ai do vesh di marrësh, si radhën e Mi parë. dërgon me taksi, ajo, mi dërgon me taksi. Të vi taksi aty te ty? Pse vjen taksi aty? E, që më ka sjell dhe një herë cigare, dy herë cigare ajo mua. Po pse ti përton dalësh të marrësh një xhiro aj ajër të pastër? E ka larg, ka larg. A, e ka larg. Okej. Ke bërë tatu ti me? O faqe petla ime ti moj faqe vrime O floku bukur ti moj që ishe në Tiranë që u vizitove ti moj O çuku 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 moj Qa të bëj korba ma As komente s'po shikoj unë asgjë për gjë fare, s'dalin këtu komente tek ky telefoni vëlla. O thoj, dy lule, kush i ka dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule, kush i ka? Do futemi tani për pak në shtëpi do iki tani. Do iki sa shumë vap. Sa shumë vap. Çupe Shegës në Korçë, Oriana Rushi në Korçë. Ori s'na bere ndonjë byrek më lali. Duan kështu ato, ar, janë arxhi me gjëra. As komente s'po lexojnë asgjë për gjë. Noçe të shkuara moj. Tego po unë të vi në Zvicër, po hajde pse mos vish. Këto ditë jam në Tirana, Tirana jam Pogradec, Korçë. Dy javë më keni Pogradec, Korçë, Tiranë. Do marr dhe Orin dhe do dalim la kafea. O Dajo! Ori ma përshëndet pak Dajën se po komenton Dajo këtu. Daja nga Zvicra. Έλα κορίτσι μου, τι κάνεις, είσαι καλά. Në Elbasan do vish sigurisht që po. Respekte për çunat e Elbasanit dhe për gocat. Pëlqen shumë Elbasan. Elbasani bukur, love you. Do vim dhe në Elbasan. Ua qa, e, bëka shumë vapë sot, e? Ky zotria nuk gjoka fare. Hajde në Francë, do ma pagosh ti biletën? Po ma pagove ti biletën për Francë, vi. La Franca. Vi dhe në Francë. U, thoj sa gjumë kam fjetur e bo, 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 po më thot. Në Cyrih je aty jo. Në Gostim. La Gostimi. Orke o floku bukur ti. O shami kuqe, të beft mirë, qa pa me zemrejme? Jo po në Gramsh, la Gramshi. Qa pa fasule me? Fasulka? Po që për të gatuar ti ti je njëshe. Po që për të gatuar ti ti je njëshe. Në Shëntrialla do vish, në Shëntrialla në Shëntrialla jeton Goca, Oriana, në Shëntrialla në katin e pestë. Në katin e pestë jeton Goca në Shëntrialla. Na bëni ndonjë follow kush nuk na ka se më bëni 50 followsa. 50. O gjyshi, Ku je më lali, do të marr çik tani në la Whatsappi. La Whatsappi se goca nuk është mirë Oriana. Love you gjyshi. Ej, miqtë e mi, shumë faleminderit që ishe pjesë e TikTokut. Bëni komplet zemra për gjyshin, për mikun tim nga Korça. Për djalin më të mirë që ka Korça, gjyshi. Beni komplet çati vetëm zemra për gjyshin. Bravo, et, vetëm zemra për gjyshin. Djalë me norma, djalë me rregulla. Dhe djali i shoqërisë. Komplet zemra për mikun tim në Korça, për gjyshin. Love you gjyshi. Qa ka orka, do të marr tani në WhatsApp vlla, se kam i muhabet. Edhe do vi Oriana. Do t'i nisi djali me kartë, me kartë banke, se Oriana përton të dali. Do t'i vej taksixhiu atje. La taksixhiu. Si është bere ori, thot, si jeni çobani, thot. E beni gjyshin komplet follow, follow. Më beni dhe ndoj follow mua se më duhen 30 sot. Më duhen dhe 30 follow se. Na beni ndonjë follow kush nuk më tha. Sa na ka marrë malli për fasulka, mori për ndonjë byrek, më të vdeksha. Ndonjë byrek kështu me lakror, si thoni ju atë në Korça. Mojori, pse më thonë të gjithë mua Tego Korçari? Tego na Korça jeti? Si ka mundësi me të vdeksha unë? La Korça. Qupe Shegës në Korçë. Çuni Tashës në Sarandë. E njeh çunin e Tashës ti? Qupe Shegës në Korçë. 5 kile 5 kile fasule. Na bëni ndonjë follow, tani për pak jam live. Jemi live drejt për drejti do fusim një familje na Pogradeci. Gjuna, do fusim edhe familje. Ora ai motoristi ku vajti ai? Ai motoristi, la motoristi. E pas ke bërë të hidh, mos i ke hedhur shumë krip. O, thoja sa jam shëndoshur. O ike se vetëm mua mjeti bën 55.000 euro, ti me këtë adresë falso, vetëm kjo këtu bën 55.000, 55.000 bën. O budalla im ti, o budalla im ti që i ke i nap. Se po bërtas tu, se jam te ky shoku këtu në Fieri. Po janë këta xhelozat e vlla me adresa false, ore. Më, më kupton vlla në tendi që njerëzit po bejnë lek, e kupton ti? Po bejnë lek, po anë bukës po bejnë thërrinë, po bejnë pallate, gradaçela, e marrin qerara, garazhe, këta kanë inat, e, e, e kupton ti e vlla? Po bejnë lek njerëzit, o vlla. Këta ka mendje TikTok. TikTok, TikTok. TikTok unë futem kot për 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 qef. Shty orë, rri gjysmë ore, një orë dal, aj mirë pash. E mbyll. Hajde, mendje, hajde. Ju ora me adresa falso që shani, si dhuni mire, si dhuni. Si dhuni se kemi njerëz familjar që na ndjekin. Bëhuni çik serioze bëhuni, do fijoni, do martojni. Edhe pastaj kanë fajin gratë që pse ndahen, pastaj kanë fajin çupat që pse ndahen. Po normale ç'të do ty ajo pa punë, pa lek, pa një të ardhme. Ç'e do? Të mbaj kot me bukë, punoj ajo dhe të rrish ti? Po s'ka është. E kemi thënë këtë. Femrat janë dhuratë nga Zoti. Ta respektosh, ta duash. I shani, i ofendoni, edhe beni dhe gangon, ngrini dhunë psikologjike në shpi, po gjeni këto ju, gjeni këto ju, gjeni këto ju, o zot, o zot, nuk ka motër, kam dashur shumë që të kemi motër, nuk ka motër, po, o zot, o zot, o zot, o zot, e kam një motër unë sa përqind, po, E shkëputën atë TikTok po. Dy vëllezër jemi. Po i ke se lat namë, bur, lat namë, bur, lat namë. Ore të qa kafe po pi, Fredo Expresso. Fiks ke shumë të drejtë. Pa këta janë edukatën e kanë 0 me 0, edukatën 0. Edukata e 0, nuk din të lidhin dy fjalë. Mirë që janë pa punë, po bëjnë dhe gangon kot. Bëjnë dhe gangon kot. Ike justifikohet atje me ndonjë punë atje, të marrë sa të marrësh atje, pastrim, ngarkim, shkarkim. Po vlla, ere, ça ben? Erdhën miqtë e mi nga Fieri në Roskovec. Respekte për çunat nga Roskoveci Fier dhe për njerëzit e mi çepelet, për çepelet e Roskovecit që i kam njerëzit e mi komplet gjithë, çepelet. Po janë këta me adresa falso, burra manë, burr. Qa të lodh trunin kot me këta janë këta me adresa false po. Nuk e di ti. Ja këta na 10 vjeç, na 12 vjeç, se fajin i kanë prindrit. Sa vetë fëmija 10 vjeç, 12 vjeç që i marrin telefon iPhone. iPhone s'ka mund. iPhone s'ka mund. Ori mbyll edhe merrem çik në privat se kam çik punë, hajde. Të fus tresh ande me atë. Ere djali. Hajde se ka i muhabet. Ego nuk dëgjohesh.